Virgjëresha. Për Virgjëreshat. Mirë është të japin shtys asaj që ka në dorë tani. Okay. Në fushën e punës dhe në fushën e drejtësisë. Në fushën e punës, edhe pse është interesante, sepse nuk e kanë dëgjuar ose nuk e kanë marrë seriozisht një ofertë që kanë marrë në muajin janar, vjen një moment tani, momenti i fundit i tyre, është mirë ta pranojnë, edhe pse të duket sikur janë mirë atë punë, por do ta ndryshojnë sepse do t'ju duhet ose do të punojnë në dy krah në momentin derisa ta stabilizojnë, dhe është një moment shumë i mirë tani sepse duhet të kenë mundësinë e punës së tyre dhe anën ekonomike, sepse në çështje ekonomike kanë pas çak problemet e tyre, por e i zgjidhin pikërisht tani, sepse e fleksibiliteti dhe mendja hapur që ata janë, e kanë mundësinë për zgjidhur gjëra të mëdha. Edhe pse kanë të bëjnë me disa çështje ortakërie me peshk, por do të shikojnë se çfarë do të bëjnë në vazhdimsi. Por një gëzim shumë i madh që këta e marrin mbas datës 8, ku do të thotë një dokument ose për ata që janë në diaspor, kanë ndikim me dokumentacionin ose do dalë një ligj shumë pozitiv, siç e thoshim për ligjin që për çështjet ligjore e keni atje edhe videon që tham dhe çfarë ndodhi. Dhe mundësitë janë tani përsëri për të pasur. Duhet ta kujtoj që Jorgo ishte i vetmi që tha përpara zgjedhjeve të fundit lokale që do të ketë përsëritje në 2 ose 3 bashki. Mundësi dhe koha është, sepse kanë të bëjnë në lidhje me punën, por do përfitojnë Virgjëreshës, sepse përfitojnë me efekti hënës së re e datës 8, përfitojnë shumë nga udhëtimet që do të formëzojë dhe mundësi që të kanë në horizontet e tyre, për punën e tyre dhe mundësi të reja që ata do kenë tani e tutje. Kurse në fushën e dashuris, edhe pse kanë të bëjnë me bricap, kanë bëjnë me gafore, është një mundësi shumë e mirë për stabilizuar jetën e tyre dhe për blerjen e një pasurie të paluajtshme, mirë është ta blenë në mbas datës 8. 8 deri në datën 14 është një periudhë e artë që ata mund të përfitojnë dhe të arrijnë aty ku dëshirojnë.